Përshëndetje të gjithëve, nderuar kryeministër, nderuar kryetari I Akademisë së Shkencave, nderuara ministre, nderuar zoti Merkoçi, profesor, të nderuar studiues, shkencëtar, pjesëmarrës. Sot më shumë se asnjëherë më parë në botë, veçanërisht në vendet e zhvilluara, flitet për nanoshkencën dhe nanoteknologjinë, si dihet më të avancuara të shekullit. Pikërisht sot, sepse sot sfidat janë më të mëdha dhe më të vështira. Sëmundjet, ndryshimet klimatike, luftra, kriza energjetike dhe nanoteknologjia është një shkencë e cila ofron zgjidhje dhe mund të përmirësoj ndjeshëm jetët tona. Nanoteknologjia ka një potencial të madh në shumë sektor, që nga kujdesi shëndetësor, nëpërmjet diagnostikimit dhe shërimit të sëmundjeve, tek mjedisi, nëpërmjet monitorimit të ndotësve të mjedisit, ndryshimet klimatike gjithashtu, përgatitja e pajisjeve të reja për energjin, e deri tek ndërtimi, sporti, tekstilet, e shumë aspekte të jetës sonë të përditshme. Por zhvillimet aktuale në nanoteknologji po rriten me ritme aq të shpejta, sa që kjo përbën një sfidë për qeverit, që të qëndrojnë të azhurnuara me progresin. Dhe ajo çfarë shqetëson shkencëtarët në shumë vende, është që ndërgjegjësimi publik dhe politik për nanoteknologjin duhet të rritet edhe më shumë. Prandaj e përshëndes këtë konferencë, që zhvillohet për të dytin vit radhazi, këtu në Shqipëri, sepse sjell një kontribut me vlerë. Pa dyshim nga njëra anë rrit më shumë vëmendjen tonë për të investuar dhe mbështetur sa më shumë iniciativa në këtë fushë, e nga ana tjetër mundëson dhe forcon kontaktet dhe komunikimin midis kërkuesve shkencor shqiptar dhe ata ndërkombëtar në këtë fushë. Ndërkohë vlerësoj shumë iniciativën e Akademisë së Shkencave për të krijuar qendrën virtuale Nano Alp, e cila përbën një platformë të jashtëzakonshme për shkëmbimin e ideve dhe risive shkencore në këtë fushë, si dhe një oportunitet me gamë të gjerë kërkimesh në fushën e nanoshkencës dhe nanoteknologjisë. Duke integruar shumë shkenca, të cilat i ndihmon, i përmirëson ndjeshëm, madje i revolucionarizon, e parë në këtë këndvështrim, nanoteknologjia paraqitet si një shkencë gjithëpërfshirëse, duke e shtuar edhe më shumë vëmendjen dhe interesin për fuqizimin e nanoalbit, për ta zgjeruar atë më tej me studiues dhe shkencëtar të rinj, teknolog dhe përfaqësues të industrisë. Të nderuar pjesëmarrës, më lejoni të prezantoj para jush disa zhvillime të fundit në fushën e shkencës këtu në Shqipëri. Dhe dua ta nis me programin e Bashkimit Evropian Horizont Europa. Shqipëria dhe këtë vit ka siguruar pjesëmarrjen në Horizont Europa, i cili është programi më i rëndësishëm i mbështetjes së kërkimit shkencor dhe inovacionit në Evropë. Dëshiroj të theksoj se niveli i suksesit të projekteve shqiptare të kërkimit është rritur rreth 4 herë më shumë krahasuar me vetëm 2 vite më parë, kur Shqipëria merrte pjesë në programin Horizont 2020. Universitetet shqiptare kanë arritur të marrin nëpërmjet projekteve rreth 2.8 milion euro nga programi Horizont Europa, që nga muaji maj i vitit 2022. Për herë të parë, ne kemi institucione shqiptare të cilat janë udhëheqëse në programet dhe në projektet e përfshira në këtë projekt të madh të Bashkimit Evropian. Gjithashtu, Shqipëria për herë të parë është edhe pjesë e rrjetit Eureka, ku ka programe mbështetëse për të fuqizuar biznesin nëpërmjet kërkimit shkencor dhe inovacionit, duke nxitur dhe bashkëpunimin e biznesit me universitetet. Ndërkohë, për sa i takon buxhetit të shtetit shqiptar për kërkimin shkencor, qeveria veçanërisht që nga viti 2018 e ka rritur buxhetin për kërkimin shkencor me rreth 2.5 herë.
Gjithashtu që nga viti 2018, ne kemi një program të ri të financimit të infrastrukturës së kërkimit shkencor, ku financojmë rreth 1.5 milion euro në vit në laborator dhe mjete për kërkimin. Këtë vit, në përmjet programit kombëtar të mbështetje së projekteve të kërkim zhvillimit, kemi mbështetur dhe 4 projekte të paraqitura nga Akademia e Shkencave, dy nga të cilat janë projekte të fushës së biocenologjisë, ku operohet me instrumenta të nanoshkencës. Por me të gjithë progresin, praktikat e mira, shembujt pozitiv, ka ende punë për të bërë bashkarisht me ju, komunitetin e kërkuesve shkencorë, që të reformojmë edhe më shumë sistemin e kërkimit për të nxitur dhe motivuar kërkuesit të përfitojnë sa më shumë nga mundësitë që japin programet kombëtare dhe ndërkombëtare të kërkimit. E, përveç buxheteve, ne kemi nisur një punë intensive për kuadrin ligjor, për të përmirësuar kuadrin ligjor. Sapo kemi miratuar ligjin për parqet teknologjike dhe presim universitetet, industrinë, individët, komunitetin e kërkuesve shkencor të bashkohen për të zhvilluar projektet kërkimit shkencor dhe inovacionit në funksion të zhvillimit ekonomik dhe social të vendit. E ndërkohë po punojmë paralelisht dhe me dy nisma të reja. Nisma e parë është strategjia kombëtare për kërkimin, teknologjinë dhe inovacionin 2023-2030, ku në fushën akademike objektivi ynë është të nxisim bashkëpunimin me sektorin publik dhe me ato të biznesit, për një transformim të gjitha institucioneve tona të arsimit lartë në mjedise të hapura, ku laboratorët dhe kompetencat e kërkuesve përdoren për gjetjen e zgjidhjeve shkencore të sfidave të biznesit dhe të institucioneve. E nisma tjetër e rëndësishme për cilën po punojmë është ligji për shkencën në Republikën e Shqipërisë, ku Ministria e Arsimit po punon bashkë me Akademinë e Shkencave, por dhe një grup nga institucionet të ndryshme shkencore për hartimin e një ligji bashkëkohor dhe motivues për kërkimin shkencor në Shqipëri. E së fundmi, strategjia e specializimit inteligjent është një tjetër dokument i rëndësishëm, i cili ka për qëllim të evidentoj burimet dhe mundësit në mënyrë që t'i përdorim ato në mënyrë inteligjente për të përballuar sfidat dhe për të zhvilluar vendin nga pikpamja ekonomike dhe sociale. Duke mbyllur fjalën time, më lejoni dhe një herë që të inkurajoj këtë konferencë dhe t'ju garantoj që ne, në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, do të angazhohemi fort që të gjithë mekanizmat institucional e financiar që kemi ngritur për mbështetjen e kërkimit shkencor të jenë në dispozicionin tuaj dhe mbështetje për ju. Me këtë rast i përcjell falënderimet më të përzemërta organizatorëve, delegatëve dhe pjesëmarrësve të konferencës, si dhe i uroj qendrës Nanoalb shumë suksese në funksion të zhvillimit të vendit. Faleminderit.